Tash duhet renditeni, është Anduel, Big Basta, Big Mama, Elinara, Erand, Ylli. Anduel, Big Basta. Big Mama. Elinara. Elinara. Po. Edhe një çik më kështu. Okej. Super. Vidhe ai. Tjetër. Ylli është dhe Erandi. Te Ylli, te Ylli. Ylli aty, Ylli. Nuk ka nevojë, kupton. O të halli tu bof besam kefe. O Erand. U edhe dy zarfe janë, a? Na. Qa po bën, o ti? Ta thras janë dajnë, nuk e jap atë lloj. Ai si vetë ta lus të vi. Dana. Pra ti. Pra ti Andrea do të drejtosh lojën. Po. Do moderoj lojën. Do moderosh, do drejtosh. Po. Se Do drejtoj. Një të gjësh. se kjo është natyrala. Po, se kjo. Po pse janë dy zarfe tjera? Po ç'ke ti me ato? Është lojë gjë. Oran! Po ndere plak. Për çfarë duhet të bërtasësh ti? Po da, do presim për 10 veta, e Rondi. Ke kohë sa dush, ku po e preta gaj? Kush jemi ne? Okej, në rregull, bro. Jo, këtu po presim unë. O Anduel. Jo, për sy ballit jo. Pres edhe unë. Po Andre, po pse reagon kot të plak? E jep një kënaqësinë atij kot, duke Anduel. duke e ndjer veten në i farë ku të rëndësishëm, kot pa lidhje. Atëherë pse reagoni kot, ai këtë po e bën. Është pak si fëmijë, e kupton? Është sa është, është fëmijë. Lera merret vetë akaj. Po pse u leju Elinars me edhe ti me ma gjupin? Jo, gjup jo. Elinara. Rregullo mikrofonin. Jash po, aty kur t'jemi ulur edhe këtu kur t'jemi ulur do të më heq gjupin. Po. Thot vetë ajo Jo, se do na e me marrë çuditët dhon. fare tani. Do ta Kam merr dhon. ftohtë unë mal sa kam larë. Edhe unë kam ftohtë Elinar para Po, Po mirë po pra. kur t'ulemi, a do ulemi këtu? Kur t'ulemi, Gaj tha okay, duhet vetëm natural veshja. Ju bëni si të doni. Tani, do fillojmë, do ulemi të gjithë një Qa nga një. ishte se e huma unë? Asgjë, tani fillova. Ah, okej. Do ulemi të gjithë një nga një, duhet të rreshtohemi, duhet të rrim drejt aty, se nuk lejohet fare absolutisht shikohet ato aty. Dhe secili do provoj shijet një nga një dhe do gjej shijet. Të çdo shishe që kam unë aty, të çdo natural 100% që kam unë aty. Kush e gjen, unë i mbaj shënim sa do gjeni, sa nuk do gjeni, kështu që sfida e parë. Pastaj sfida e dytë ja u shpjegoj më tej. Fillojmë tani. Po, duhet të ulesh aty, sekond, Do mbyllësh syt. një sekond. Do ta rregulloj unë. Rri, mos u ngri këtej fare. Jo, për krye tani, tash në të. Erand, po të bëm hile, Erand. Kështu do të rrim. Po ti, po të bëm hile Erandi. Unë jam finale me shok, që vret me Bravo, me Brani. mua, burr, mos ki merak se s'të djeg unë. Reagohemi Erand. Ha, të keqe. Tash na, ca i noti. Shif tu? Ujdo. Ja, tu. Gjupin. Gjupin. Jo, më se të bëj. A do kështu, Anduel? Okej. Gati shok. A e gjen ma kollaj kështu? Jo, karriget nuk duhet Pas afrima. O sa mirë. Okej. Po ty. Rri aty ku je ti, Hajde. se e di unë se çfarë bëj këtu tash ti, e kupton? Nuk është sikur ti me po. Atë e ka e shikon Agaj që janë dhe matan, tregoj apo s'tregoj unë. E largohu, mos e shihin të bëm hile, ha. Okej. Kur gjen më shumë. Ka si e baba ke lodrët. Po mirë, pse duhet rrim kështu ne? Aty duhet të rini pra. Po si gatitur Po do rrim sepse ne? ndodh që vjen dikush që ti e ke qef e ja bën me shenja atë që ta gjej shihet. Po mirë, pra, kthehemi të shohim anej ne. Po, jo kne. kthehuni shikoni herë. Po, hajde kthehuni kne nga Po ona. duhet të rini aty, po. Po, Tregon Andrea vet pastaj, kthoni. Po jo më s'është nevoja hiç. Hajde bre. Tani. ne, pse do rri aty? E para. E ishte po. Bëjni? Po. Është Apple. Moll. Është në të dyta. Ma gë pas. Andrea, Ej, Varan, po. Ha pra. Okej. Le bre. Andrea ulu. a po. Desha ta merrem pak. Ta lëviz vet. Prit. Po, lëvize vet, ha. Prit. Hajde. Boronicë. Boronicë. Ngrije, futet e tjetra. Jo, prit e qarë. I mbylli sytë, ha? Po. Portokall. Okej. Një sekond, një sekond. Majmun. Një sekond, mos e lëpim më këtë, plako. Pse lëpim Se nga ajo do poshtë? e fusim Nuk e lëpim më, nuk lëpihet më ajo. Është. Co me Elnara, që s'ka? Jo qetëso, se nuk lëpihet ajo ku do provojmë gjithë neve nga poshtë. Qa qetësohen? Apple, Apple, Apple. Ofendon dhe atë që po Pse sponsorizon. të vjen inat se po i gjet gjithë mi? Po jo, po i gjen më qetë qa thua, që po të tjetër gja. Me të lepi. Mos pështy aty ku do... Nuk shtin me Elinara kanë 300 pikë ata. Mos formo, Nuk mos e formo. plot. Tash ku e fut Mos aty. llap, Po, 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 nuk e futi, Po e lëpi të tërë. Mos Po e llap, mos nxori llap. lëpi edhe nuk e futi. E pash po nuk e futi më Po e atë. lëpi nga poshtë moj motor, jo nga sipër, e pi nga poshtë. Po e lëpiti dhe hedhi Nuk ka ka merak tjetër. për vete. Elinara pre? Një sekond. Kushale, ti Soni ka. më tjerë, zërë. E dini Është që e kjo. keni sfidë? Se pe këshyrë në mos të të rësë që me bo. E lëpiti dhe nuk. Po dhe fut prapë Po nuk e futi e hedhi. Ka thotë se e bëri tre herë, nuk e peki, nuk e vura re. Ta ndrojmë shishen, mi, o Elnara, ta ndrojmë shishen, o shkenca. Se s'reagove E pishin. pra, do O ndrohet, shishe o shkenca, po pra, hajde maj. O shkenca. Me karrotë dhe me kështu. Me qa? Me karrotë dhe me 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 mu. E portokall. Okej, largo. Gjitha gjitha. Largohem. Andrej Palusi. Mbaj atë me vete, los me atë të ditën. Ku do rriun tani? Këtë do t'ja laj Elina. Do E t'ja laj ndreja këtë. shishen, Jo, ndreja po unë shishen. dua ndroj shishe tani. Pa e Se thënë ajo atë u shkencë. fut, u lëpi nga poshtë, Që gjë në u fut dytë prapë dhe në çdo tretë shishe. ndrojë. Katër Ani, se shishe për, për ty e bojnë, e bojna për Ulu ty. të lutem. Mirë pra tani qa ke ti, se E, s'marr e, vesh e bën për ty. Ti ndrojmë me Po, thymë. zemra. Unë nuk dua. Me pelit, si urdhon. Si vjen not, mos vjen not, vjen not. Qa i nati ma, si Merë kuptoni vetë, ju ka gjenë po e së më fare. sytë se s'është kjo ideja që lidhje. merë. E ka nga qefi mi të keqen. Se Qa i të bo për Andrea? Aty ku do provoj unë. Po dale se. Boja Andrea pa merakat se sytë myll më i kam. Pastaj ndron ato, kur vjet tjetri ja ndro vendin, a kupto? Po se të pan. Ti hap sytën? Po. Prit më se s'ka marrë më. Ora ti hap sytë se unë s'shof gjë nga këtej. Më falë, veç pak, se dëshmoranistë të tutna. Okej. Ti je i funit e? Unë jam mi para fundit. Okej. Ti je i fundit, unë Jo, jam jo, mi i para funit para meje. Ha, Prit, prit, prit. Mirë, po. shumë mirë. Do t'i bësh kështu m- Po, po. pa kamerë, okej. Po, po, po. I kam, i kam rregull se më do. Po s'vjen, na. Unë ta bëj pak më këtej unë këtë, që të rri ulur unë, që kam Se ti fare E ja Big Basta këto? Portokall karrot me moll. Portokall, karrot me moll. Do me thonë, karrot, Okej, portokall, okej. moll, janë Mirë. tre shi aty. Okej, një sekond. Mos e prit. Do ta lëpi e pipi. Okej. Vazhdo këtu me një. Po të njëjtën. S'ka gjë se i bëj unë. Që se mos hyna një gjë kështu kot pa. Kjo është moll kështu e thartë, pa jo e turbullt. Kjo këtu. Portokall. Okej. Andrea në Plevic. Erdha. Mos e, vetëm mos e shikoni, mos e shikoni. Ulu basta. Dohet ti që mos humim kohë, Jo, jo, ka. se i soj jeni, S'ka gjë, okej, në rregull. se të kanë dimsh ty ai. S'ka gjë, në rregull. Do muhabet, po s'do të jepat mundësi fare. Jo, me që kishim Je, hall, natën, mos na natën, boshe, Natën flesh rahat, natën. kishim hall, mos na boshe Natën, vllai, hile. natën flesh rahat. Ha? Natën e mirë, flesh rahat. Mirë mjes. Do ta rregullosh skenarin. Kur ta rregullosh skenarin, hajde pastaj. Hu, kur ta meritosh. Okej. Elinora, ule nëse don. Nëse të nëllë. Po nuk është me dashur, është me detyrim të rrish këtu tash. Okej. Eja, eja. Andrea Rondja do të qupi që aty ytë? Apo ne e kutën? Tani sa, sa, e ma men sa herë ma ke bo? Po, po. Tre herë, apo jo? Ç'ke ti mos e përmendi? Jo, më rëndë të më rëndë këtu. Jo, hajde këtu. Okej. Atëherë vazhdo te vrima e katërt, plako? Prit. A është fiks. Pa. A është aty, mo, Andrea, Ec shivi. mo ec jepi. Se Lërë shtrydhe. E, mos e shim, o! Po ta shoh vrimën ku e fus, apo s'është A gjete? Qa më the për të katrën? lule shtrydhe. Okej. Mund të provoj prap? Po, provoje derisa ti jesh i sigurt plak. Po, jo shumë se duhet të Multivit. multivit. Okej. Boronic. Okej. Okej. Mund ta ta lejë këtë apo ta Po, marrë. e mbaje vetë të tëndën. Hajde Bigu. Ndroja venin tash Andrea. Se- Po, i ndroj unë tash ishi. Ulu të lutem aty, Big Mama. Ulu shpirt aty vogël. Oh. Prit, prit, një sekond. Më jap me zemër mua. Pa i andron, po. Jo, ik tashi. Qa ik tashi në sfidë jo mune? Ik tashi. Ka te ka, po. Ka te ka. Hajde, jepi tash. Çdo e dashur. Suksese! Moll. Kjo. Okej, bravo, shumë mirë. Më bukur ashtu duhet, ma bëni. Bravo. Pse ma një anësi ti? I bravo i thash për gjestin se në qoftë se nuk e dini, thoni është kjo. Po. Për veten tuaj, si që bëri. A ka hy? Po më vazhdo. Dhe bravo Big Bang. Jo mes ë, karot me natural me kështu. Kjo. Si, a, a, se di, thuaj ti. Karot. Ajo, ajo është përgjigja jote. A pjeshk. A bën edhe një herë ta provoj? Po provoj, më, sa po. Po s'ka kjo. Hiç mos e ndro, karot me karot me e, këtë portokall. Vazhdojmë te tjetra. Ë, Lule shtrydhe me moll. Bravo! Okej. Portokall. Okej. Tjetra. Brovnic, Çashme? blueberry, borovnic, Ah, si thoni ju? Borovnic, po. Se di unë ti e di? Po borovnicë si thoni? E Po, thoni borovnic. Borovnic, po. Molla. Kush? Kjo molla e trash. Ajo është përgjigja jote. Po. Okej. A karota, ajo kjo e para me dy me të Okej, parën. në rregull, vazhdojmë tjetrin. S'ka Kush dhe. është tjetri? Është Elinara. A pi ndrën që ato një herë? E unë të pije. Pije prana që të kanë hargju. Purim. E, prit. Ma e këtu Elinar. Me këtë? E ke këto këne, Po jo më se kam unë, di unë si t'ja bëj tani, ç'ke? Çdo njerëz si do arra sa sa. Unë të ishte që për parë, të kemi rrallë. Jo, s'mund. Po se me zo po pres të pi natyral 100% mos zotri. Më bjerë pak të lutem të gjitha me radhë. Do, nga një. A, se duhet t'i ngarkoj, t'i mbush. Një. Dy. Okej, kujdes. Katër. Okej. Një, dy, Okej. tre, katër. Tjetër kjo, pesë, gjashtë, kaq ka. Po, merre Ha, të gjashtë janë. Merre të zëmë, po, lej gjitha. Dy, katër, gjashtë. Okej. Ndre, ndryshove vendin? Prit mo vlla, prit. Ç'ke? Ndryshove se ka bezdjerin e Ore, po, qa ke? Kur i përti se i që në me Peru, që e atë që është. Ekzekutiv. Riku se kishte atë edukat, ke gatruar person. Flas me Ronë, po flas me... me... Vazhdo, jepi gaz. Ke randi të rimenia nga pjesë deri në darkë. Të kam shkaktuar bum. Pse, pse u Largo, bën mu nuk du. Hajde, se më. E, mund të fillosh Elinara? Po, Kjo e kujt e ishte kjo? nuk e di. Po pra, Është kjo. kush kjo? Okej. Multi... Vazhdojmë te tjetra. Qa është kjo? Portokall. Vazhdojmë te tjetra. Kjo molla e të dukshme. Vazhdojmë te tjetra, okej. Po, fal. Është kjo, luleshtrydhja. Vazhdojmë me tjetrën. A keni kohë në Shqipëri? Është kjo Apple um, e trash. Okej. E fliskeni mirë Shqipëri. Me letra Është um, boronica. Okej. Dakor. Shumë mirë. Mbarova, unë ta marr këtë. Po, mirë, mirë, s'është problem fare. urim. Faleminderit. Bravo të qoftë, ishte sakrificë e madhe, po të Këtu. Mirë, këtë dush ti. Faleminderit Andrea shumë. Për mundin dhe sakrificën që bën për ne. Ore. Ore, ore, ore. Ore, ore, abetore. Are, are, are. Hajde, vazhdojmë Ylli? Po. Vetëm pak. Jo, mos e tund shumë, ku ta fush ti e. Vetëm pak. Është molla. E, më fal, portokallin. Po, Fal, dhe një herë, portokallin. kush Se gabova. Portokallin. Ishte Më fal, gabova. Gabova. S'di pse e bona. Se e lipiva. rëndësi ka ta heqësh. Jo, unë e gabova. E heka. Okej. Ë, është multivitamin. Okej, vazhdojmë. Është mollë e, pa, e pasterizuar. Okej. Po dhe me, me, me mollë, me mollë jo të hollë, për mollë trashë. E, është molla e pa pasterizuar, që është me lëvore. Okej. Boronica. Mhm. Edhe cila me të që shumë qyra ndre. Dredhëza. Kush? Dredhëza. Një lështrydhja. Okej. Faleminderit shumë. Oh, më fal, të lutem, më fal, ja. Mirupafshim. Rruga për ju. Faleminderit. Pa problem. Shpejt vlla se po më pret taksia. Të Merre lutem. një pizë, ça do ti? Ça të marr? Një kallam. Aha, kallam. Kallam apo kallam? Si i thoni ju? në- Kallam. Keqen e kallamit dhe Pritet çun. keqen e pritet. Ha, Pritet keqen e pritet. Ja, dhe një qikë. Okej, vazhdoj me radhë? Po, Faleminderit. te kjo bira parë. Birën, sa e gjanë birën mirë, ulja aty. Hec, vazhdoj me radhë. Portokall karot. Okej. Tjetra? Po, në qoftë se do mund të shkosh aty ta dëgjosh. Jo, mund të shkosh aty ta dëgjosh. Portokall. Okej. Mundem. Shkosh aty nuk do të më ndëgju bashkë. Po më fal. Një mo pak Andrea me qenë. Se nuk shoh apo. Moll clear, kjo, Okej, okej. e pastra. Boronic. Ja, si ke druga në besfati. Mollë e turbullt. Këtë. Lule shtrydhe. Okej. Faleminderit. Faleminderit. Ti ki vllai? Ik. Nga është rruga për në Gradish? Tash ti. Te. Okej, më lejoni se më duhet shkoj çik deri 2 minuta. Ik ata. Ik, vonohe shumë se të marrim kusurin. Aty rrim, aty ku jemi. Më fal, jeni duke bërë prekje fizike të lutem. Prekje fizike, pse... Që problemi ka? Mund të më shkelësh, mund Po në Shqipëri po s'të shkelin qa? të dua të më shkelësh. Po jo, është traditë e jona, unë Për për, pronën time, për mirësjellje. është prona ime. ore. Për mirësjellje. Për mirësjellje. A ua, qa i bëri. Vazhdoj me raundin e dytë? Me raundin e dytë, apo? Qa ka dy tani? Cili është raundi? Kemi mul gjithë? Një sekond. Ulur. Po, po, po. Po, qa qefi. Po, qa qefi, do ulemi. Këto ti mbajmë në dorë, apo? Merrni në një. Oh, faleminderit, më në fund. Urdhoni këtë. Këtë ju.